Selin Jeninçi ka lindur më 16 janar të vitit 1988 në Izmir, një qytet i hapur dhe kulturor që ka ndikuar shumë në formimin e saj artistik. Ajo e quan këtë qytet si vendi ku ndihet vetvetja. Që në fëmijë i ri, ajo imitonte personazhe dhe zhvillonte dialog imagjinar. Në një intervistë, Selin tha: "Unë flisnja me veten përpara pasqyrës dhe krijoja histori. Nuk e kuptoja se ishte aktrim, por më bënte të ndihesha e gjallë." Ajo thot se ishte më e tërhequr nga bota e brendshme se sa nga loja fizike me fëmijët e tjerë dhe shpesh humbiste në mendime apo lexime. Ajo lexonte libra në moshë të vogël, veçanërisht kishte pasion për letërsinë klasike turke dhe ndërkombëtare. Kjo dashuri për leximin e ndihmoi të pasurojë ndjeshmërinë emocionale dhe të kuptojë thellësisht psikologjinë e karaktereve. Mësuesit në shkollë vërejtën talentin e saj artistik. Në ciklin fillor dhe të mesëm, ajo shpesh merrte pjesë në aktivitete teatrore. Mësuesit e saj e nxisnin të ndjekë këtë pasion më tej. Nuk vinte nga një familje artistësh, por prindrit e mbështetën. Selin ka theksuar shpesh se nuk kishte askënd në familje që merrej me art, por ajo kishte një liri për të shprehur vetveten që prindrit e saj e ushqyen me mirëkuptim. Që fëmijë kishte ëndër të bëhej aktore. Ajo ka rrëfyer se kur pa një shfaqje teatri në moshë të vogël, mbeti e mahnitur dhe tha me vete: "Unë dua të jem ajo në skenë." Miqtë e fëmijërisë e kujtojnë si një vajzë të ndryshme. Në një intervistë me një mikesh të saj të vjetër, është përmendur se Selin ishte e ndjeshme, e thellë dhe gjithmonë në një botë tjetër, një aktore që priste të zbulohej. Debutimi i parë profesional i Selin Jeninçi në aktrim dodi në vitin 2011. Kur ajo u shfaq në serialin televiziv Xhenetin Sirlari. Ky ishte roli i saj i parë në ekran pas përfundimit të studimeve në Universitetin Dok Suzej Lyl, ku diplomua në degën e aktrimit në Fakultetin e Arteve të Bukura. Pas këtij debutimi, ajo vazhdoi karrierën e saj me role në seriale të tjera si Galip Dervish dhe Vicdan. Në vitin 2014, ajo bëri debutimin e saj në kinematografi me rolin e Neslihan në filmin Toz Rohu, i cili u mirëprit nga kritika. Roli Sanie në serialin Tokë e Hidhur ishte një pikë këthese në karrierën e Selin Jeninçi. Ajo e përshkruan këtë përvojë si një nga më të rëndësishmet në jetën e saj artistike. Selin u përgjodh për rolin e Sanies pas një procesi audicioni. Ajo u tërhoq nga skenari dhe personazhi Sanies, duke e parë atë si një figurë të re në karrierën e saj. Për të përvetësuar më mirë karakterin e Sanies, Selin bëri kërkime të thelluara mbi jetën dhe kulturën e Adanas, ku zhvillohet seriali. Ajo vizitoi zona tradicionale të qytetit për të kuptuar më mirë mënyrën e jetesës dhe dialektin lokal. Selin e përshkruan Sanien si një grua të fortë, të ndershme dhe me një ndjenjë të thellë përgjegjësie. Ajo thekson se Sanie është një personazh kompleks, me emocione të thella dhe një histori personale të pasur. Për të sjellë në jetë Sanien, Selin punoi intensivisht në mënyrën e të folurit, qëndrimin dhe gjuhën e trupit të personazhit. Ajo gjithashtu u përpoq të kuptojë motivet dhe ndjenjat e brendshme të Sanies për të dhënë një performancë autentike. Roli Sanies i solli Selin Jeninçi një njohje të gjerë me publikun turk dhe ndërkombëtar. Performanca e saj u vlerësua nga kritikët dhe audienca, duke e bërë atë një nga personazhet më të dashur të serialit. Për interpretimin e saj si Sanie, Selin ka marrë disa çmime dhe nominime, duke përfshirë edhe çmimin për aktoren më të mirë në festivalin e filmit në Antalya për rolin e saj në filmin Kurakun Ler. Selin njihet si një person shumë profesional dhe bashkëpunues në ambientin e punës, dhe marrëdhëniet e saj me aktorët e tjerë zakonisht janë përshkruar si të mira dhe miqësore. Selin ka treguar gjithmonë respekt të madh për kolegët e saj, dhe kjo e ka ndihmuar të krijojë një atmosferë bashkëpunimi dhe mirëkuptimi në serialet ku ka punuar. Në serialin Tokë e Hidhur, ku ka luajtur rolin e Sanies, ajo ka bashkëpunuar me aktorë të njohur si Hilal Altimbilik, Ugur Gynesh dhe Murat Analmish. Marrëdhënia e tyre në set ka qenë e mirë dhe ajo ka folur në intervista për rëndësinë e punës ekipore në suksesin e një seriali. Edhe pse është shumë e hapur dhe e ngrohtë me kolegët, ajo ruan gjithmonë një nivel privatësie për jetën e saj personale, duke ndarë qartë atë nga marrëdhëniet profesionale. Në përgjithësi, Selin Jeninçi njihet si një bashkëpunëtore besueshme dhe një kolege respektuar.
dhe marrëdhëniet e saj me aktorët e tjerë janë të bazuara në profesionalizëm dhe respekt reciprok. Celine është e njohur për humorin e saj të mirë dhe shpesh bën shaka me kolegët në pauza, duke krijuar një atmosferë shumë miqësore dhe relaksuese. Si në çdo produksion, edhe në këtë serial ka pasur situata ku aktorët harronin tekstin ose bënin gabime të vogla, dhe Celine shpesh i qeshte këtyre momenteve, duke i bërë të gjithë të qeshnin me te. Në disa raste, gjatë xhirimeve të skenave emocionale apo serioze, ndonjë aktor do të bënte diçka të papritur apo të qeshur. Celine, me personalitetin e saj të hapur, ishte shpesh pjesë e këtyre momenteve. Në përfundim të disa skenave apo episodeve të vështira, aktorët dhe ekipi shpesh organizonin momente të vogla feste dhe argëtimi, ku Celine ishte gjithmonë pjesëmarrëse aktive. Këto momente gazmore kanë ndihmuar që puna në serial të jetë më e këndshme dhe aktorët të krijojnë lidhje të forta miqësore, duke kontribuar edhe në suksesin e serialit. Familja e Celine Jeninçi përbëhet nga 4 antar: ajo vetë, nëna dhe babai dhe vëllai i saj. Nëna e saj është një grua e suksesshme dhe e njohur në fushën e estetikës dhe kujdesit personal. Ajo drejton një poliklinikë estetike në Bostanli, Izmir, e cila është në aktivitet për më shumë se 20 vite. Celine e përshkruan nënën e saj si një rol model dhe thot se ajo ka pasur një ndikim të madh në jetën dhe karrierën e saj. Ajo gjithashtu thekson se nuk ka përjetuar diskriminim gjinor në familje, duke pasur një marrëdhënie të ngushtë dhe mbështetëse me nënën dhe vëllain e saj. Babai i Celine është një ish-punonjës shtetëror, i cili është tërhequr nga puna. Ai është përshkruar si një njeri i qetë dhe mbështetës, i cili ka kontribuar në formimin e vlerave dhe karakterit të Celine. Ajo ka shprehur gjithashtu mirënjohje për mbështetjen e tij të vazhdueshme në karrierën e saj. Celine ka një vëlla të quajtur Okan Jeninçi, i cili është 2 vite më i vogël se ajo. Okan është i apasionuar pas kineziterapisë dhe aktualisht studion për këtë fushë jashtë Turqisë. Celine e përshkruan atë si një nga personat më të rëndësishëm në jetën e saj, duke theksuar se ata kanë një marrëdhënie të ngushtë dhe mbështetëse. Ajo gjithashtu thekson se Okan është një burim gëzimi dhe qetësie për te, dhe se shpesh kalojnë kohë së bashku, duke biseduar dhe duke u mbështetur emocionalisht. Celine Jeninçi është beqare dhe nuk ka informacione publike që tregojnë se ajo është në një lidhje romantike. Ajo ka theksuar në intervista të ndryshme se preferon të mbajë jetën e saj personale larg vëmendjes publike. Në intervista ajo shprehu se është e lumtur në jetën e saj dhe se nuk ka nevojë për një lidhje për të qenë e plotësuar. Çfarë mendoni për aktoren Celine Jeninçi dhe rolin e saj si Sanie? Na shkruani në komente dhe jepni mendimin tuaj.